Kur sheh për shembull Tiranë e vitit 90, që ishte një skamje pa parë, gjë më e shumtuar në botë, ti thua sa bukur ka qenë atëherë. Sepse lidh kujtesën me emocionet. Po shikoj një dokumentar për Dubai, ky sot është njerëzit ndoshta nuk e pëlqejnë, po është më e lartë e real estate, domethënë është gjë më fantastike. Në vitin 65 ishin ca DV me një pro uji që u zhvillua. Pra, pyetja ime është kjo për vitin që po konstatoj që këto rezidenca të reja që po ndërtojnë këtu, përfshi dhe West Coast, ku ne kemi investuar vetë dhe presim dhe njerëz tjerë të investojnë, po bëhen me sistem. Pra, parkime të mira, ka mini lulishte, ka vende, ka dhe ekosisteme, bicikleta elektrike, motora elektrik do jenë, domethënë të ingranuara në zonë, rrugët dhe pemët, pra nuk është më ja të ndërtojmë vetëm të fusim kokën apo. Janë kriteret të cilat i imponon dhe koha tani, që dhe cilësia dhe çmimi. Patjetër, cilësia, çmimi, klientela, ajo që vjen do diçka, do një standard, nuk është më klientela e këtushme, nuk është në kushte mbijetese, pra që do të marrë një shtëpi të fusi kokën. E drejtë. Do atë shtëpi të dytë ta ketë, do ta shijoj fundjavën, jo të shkoj dhe të investoj në riparim të një apartamenti ndërtuar keq le të thënë.